këto pozitës dje, në të njëjtin vend është zhvilluar në Tiranë. Dhe me përkrasje të mbështetësit e tyre. Re është kur mbështetësit e një proteste kalojnë pragun e një partie. Do të them sot kjo ka ndodhur. Sot e kaloi pragun e partisë? E ka kaluar pragun e partisë. Unë kam qenë aty kur është futur grupi që edhe korrikut, edhe korrikut. Era, kur ka shkuar grupi që ishte tek selia e Partisë Demokratike, është futur tek kur aty. Ka qëndruar le të themi 4-5 minuta se nuk po s'kishte vend sa të lëvizin njerëzit në krah të tyre. Pra, mbështetja rrethet asnjëherë nuk e kanë mbushur bulevardin në këtë përmas. Është Tirana ajo që jep impulsin kryesor një proteste ndaj çdo lloji qeverie, ashtu siç ka qenë herët e tjera, është këtu. Tjetra, që unë mendoj kjo është fillimi një proteste dhe nuk është protesta e fundit. Është sezon protestës për të shkuar tek objektivi, siç tha drejt mentori, tek kërkesa, tek kërkesa e qeverisë teknike. Për t'i bërë ditur mazhërancës, që komunikimi ynë, ka parlamenti ku ju do të flisë me ne, do tjetë bulevard, që do vi duke u rritur në pjesë marrje, në numër dhe në presion pozitiv, si pas komunikimit. Okay. Nëse pa dëgjueshmëri e qeverisë, do të theksohet. Atëherë, ta ndjekim zotin Flamur Noka, se me sa duket ky është fjalimi për mbulesë. Ishte dita e parë që mosbindja civile zbriti në rrugët e qytetit Tiranës. Regjimi narkos i tërbuar sot mori një mesazh. Mesazhi ishte, jepi zgjidhje kërkesës së qytetarëve, jepi zgjidhje qeverisë teknike, ndryshe narkosi në pushtet nuk do të ketë paqe asnjëherë. Sot ata e kuptuan se betejë me qytetarët nuk fitohet me gaz, as me dhunë, nuk e fitojnë dot kurrë. Qytetarët sot i dhanë një leksion. Ne do jemi këtu të vazhdojmë mos bindjen civile derisa synimet tona të arrihen, derisa kërkesat e qytetarëve të plotësohen. Narkosi duhet largohet, duhet i hap rrugë një qeverie teknike që t'i ofrojë vendit paqe sociale dhe zgjedhje të lira. Sot startuam nga parlamenti në rrugë. Por çdo hap tjetër do të jemi në kontakt dhe do ju njoftojmë. Ne do të jemi në mosbindje civile. Zoti Noka, si do arrini të largoni Tiranën? Jeni sigurt që sot ata janë duke u dridhur, ata janë të tërbuar sepse forca e qytetarëve i ka kallur datën. Mobilizim me mijëra forca policore kanë rrethuar bunkerin e Surrelit, sepse sultani atje dridhe dhe nuk flej qetë, si që pati gjithandej. I gjithë shteti në panik nuk ndalohet as me polici, as me gaz, as me asgjë, revolta qytetare. Revolta do të vi duke zier. Ne nuk ishte protest, kjo është revolt, kjo është hapi i parë i mosbindjes civile. Do të jemi në kontakt çdo ditë, ne do të jemi në aksion. Do t'ju njoftojmë për çdo gjë. Faleminderit dhe falenderoj gjithë demokratët qytetarët që u përgjigjën tezës tonë. Fitore. Ju falenderoj. Ju falenderoj edhe ju mediave që pasqyruat të hap të mosbindjes civile. Faleminderit. Fitore. Ardit pra u mbyll zyrtarisht protesta me pak fjalë.